Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot duhet të filloni të punoni seriozisht në ato projekte që do të jenë shumë të rëndësishme në muajt në vijim. Nëse tashmë keni ide në mendje, duhet të filloni të veproni. Përfitoni nga Venus i aktiv për të rikuperuar në dashuri. Demi, sot do të ndiheni në një fazë më konfliktuale dhe luftarake. Për fat të mirë në orët e ardhshme, Merkuri do të jetë aty për t'ju dhënë mbështetje nga qielli i peshqve. Në fund të majit, do të duhet të gjeni forcën për të marrë një vendim të rëndësishëm biznesi. Mos e lini pasdore shëndetin fizik. Binjakët, nëse keni një çështje të hapur, do t'ju duhet të shtrëngoni dhëmbët deri në fund të majit, kur Jupiteri të arrijë në shenjën tuaj. Ndryshimet do të jenë të mundshme, por duhet i kërkoni vetë. Afërdita në një aspekt të favorshëm mund t'ju ndihmojë të sillni lajme të këndshme në dashuri. Tani e tutje mund të bëni dhe një zgjedhje drastike, pa frikën e pasojave. Gaforia, jo vetëm që pengesat e shkurtit janë kapërcyer plotësisht, por sot do të fitoni një alat shtesë. Merkuri, i cili do të hyjë në shenjën e peshqve, ju keni një karakter veçanërisht të ndjeshëm, ndaj do t'ju duhet të përballeni gjithmonë me ulje ngritje, por nuk do të keni më probleme të mëdha të javëve të fundit. Lajme sentimentale në horizont. Luani, kur Marsi dhe Venusi janë aspekte të kundërta, duhet të sqaroni veten dhe të tjerët. Në dashurinë mbi të gjitha, mund të keni probleme për shkak të mungesës së kohës në dispozicion, ose për shkak se personi tjetër nuk përputhet me ndjenjat tuaja. Mundohuni të kushtoni më shumë vëmendje aspektit emocional. Virgjëresha, sot Merkuri do të bëhet i kundërt. Si pasoj, do t'ju duhet filloni t'i kushtoni shumë më tepër vëmendje parave dhe shpenzimeve të tepërta. Është koha për të eliminuar të gjitha degët e vdekura ende të pranishme në jetën tuaj. Për fat të mirë, yje do t'ju japin një dorë ndihme në dashuri, veçanërisht nëse kohët e fundit keni pasur probleme me distancën. Peshorja, duke filluar nga sot, do të duhet të filloni të zgjidhni çështjet ligjore. Në dashuri, afërdita do të jetë aty për të dhënë një dorë të madhe. Për sa kohë, problemet e çiftit nuk janë të pakapërcyeshme. Duhet të synoni fundjavën e ardhshme, sepse premton të jetë shumë intriguese. Akrepi, të gjitha ndryshimet me të cilat jeni përballur muajt e fundit do të duhet të përpunohen dhe asimilohen me qetësi. Më në fund, Merkuri do të jetë sërish aktiv dhe do të fillojë të sjellë pak më shumë harmoni në jetën tuaj. Sidoqoftë, do të duhet ta detyroni veten të jeni më pak intolerant dhe nervoz. Përpiquni të veproni më racionalisht. Shigjetari, do të vazhdoni të përjetoni një periudhë ndryshimesh të rëndësishme. Do të bëni të mirë të përfitoni nga këtë muaj, për në qershor, kur Jupiteri do të jetë në opozitë me më shumë siguri dhe referenca. Të gjitha iniciativat që do të fillojnë tani do të sjellin energji të madhe, pra dritë jeshile për projekte të reja. Britjapi, sot duhet të punoni më shumë për të dëgjuar anën tuaj emocionale dhe për të heshtur atë anë të ngurtë dhe hiperkritike që mbizotron pothuajse gjithmonë. Tani që keni vendosur të rregulloni jetën tuaj, nuk duhet të ignoroni ndjenjat tuaja. Në ditën e vijim do të jeni në gjendje të fitoni shumë më tepër forcë dhe vetëdije. Ujori, po kaloni një fazë mjaft të vrullshme në jetën tuaj. Të kesh shumë planete në shenjën tuaj mund t'ju sjellë më shumë energji dhe dëshirë për të revolucionarizuar gjithçka që do t'ju heqë qetësinë që keni pasur më parë. Këto janë ditë dyshimesh, frikrash dhe pasigurisht të mëdha. Ecni përpara me vendosmëri. Peshqit, Merkuri ka mbërritur në shenjën tuaj. Ata që kanë pasur disa probleme në dashuri do mund t'i rishikojnë gjërat me sy tjetër. Tani e tutje, deri në fund të majit, mund të mbërrin lajme shumë interesante nga pikpamja profesionale. Ju mund të vendosni të bëni disa zgjedhje të rëndësishme dhe revolucionare. Horoskopi në Top Albania Radio.